Shikues të ABC News, mirë mbrëma, mirë se vini në edicionin e fundit informativ, unë jam Kasandra Pali, unë jam me zhvillimet më kryesore. Vrasja Ardiani Kulajt në Shëngjin është bërë për hakmarrje nga një band ekzekutorësh të huaj. Policia thotë se ka prova biologjike për vrasësin që sipas saj është portugez, banda ndërkohë i ka shpëtuar policisë shqiptare, e cila i ka shpallur në kërkim ndërkombëtar. Vrasja 51 vjeçarit Ardiani Kulaj është kryer nga 6 persona, një prej të cilëve shtetas shqiptar, 4 shtetas anglez dhe ekzekutori një shtetas portugez. Ngjarja rënd është zbardhur nga policia pas kryerjes së kamerave të sigurisë, ndërsa autorët i shpëtuan arrestimit dhe janë shpallur në kërkim ndërkombëtar nga policia. Në kërkim janë shpallur Edmond Haxhia Dan, me shtetësi shqiptare dhe britanike, Ruben Saraiva, shtetas portugez, Harry Simpson, shtetas britanik, Thomas Mithen, shtetas britanik, Stephen Hunt, shtetas britanik dhe Harriet Bridgman, shtetase britanike. Sipas drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, janë siguruar prova për implikimin e tyre në vrasjen e Nikulajt. Nga veprimet procedurale të kryera, për këtë ngjarje, janë siguruar prova shkencore biologjike të pakundërshtueshme, që i përkasin autorëve të kësaj ngjarje të rëndë. Nga hetimet e drejtanishme ka rezultuar se porositës i vrasjes është Edmond Haxhia dhe ngjarja ka dyshime se lidhet me gjakmarrjen. Që ka të bëjë me vrasje me paramendim për çështje gjakmarrje. Edmond Haxhia është djali i dajës së Elton Lekstakaj. Konflikti mes dy fiseve Nikulaj dhe Lekstakaj ka nisur në vitin 1996 dhe ka vijuar deri në vitin 1999, ku ka patur edhe të vrarë. ABC News ka siguruar foton e autorit portugez Ruben Saraiva, i cili është shpallur në kërkim për vrasjen e Nikulajt. Ndërsa në këtë video ai shihet pak çast e parë se të kurente vrasjen e biznesmenit në ambientet të jashtme të hotelit të tij. Portugezi i veshur me uniform policie dhe me skafandër në kokë, shfaqet duke bërë lëvizje të dyshimta. Ai ishte nisur disa herë për të kryer vrasjen, por mundi ta kryente vetëm në datën 19 prill. Në hotelin e Nikulajt qëndronte prej më shumë se një jave dhe shtetasi anglez Stephen Hunt, i cili kishte rolin e vëzhguesit të biznesmenit. Në këtë video ku regjistrohet ora 2:30 minuta e mëngjesit të datës 11 prill, britaniku Stephen Hunt ndodhet pranë recepcionit të hotelit, duke qëndruar në banak, teksa një prej punonjësve po flinte. Menjëherë pas ekzekutimit të Nikulajt, ai është larguar nga Shqipëria, ndërsa autori i vrasjes, portugezi Ruben Saraiva, është larguar një ditë më pas. Kryeministri thotë se kandidatët e Sali Berishës do të marrin peng bashkitë dhe nëse fitojnë do të përkeqësojnë marrëdhëniet e vendit me aleatët. Krye socialisti komentoi dhe Belind Këlliçin, të cilin e quajti parfum për zorrën qore të Berishës. Socialistët mblodhen këtë të mërkur kryesin për të bërë një bilanc të dy javëve të para të fushatës. Në përfundim të saj, Edi Rama sqaroi deklaratat që ka bërë në disa bashki me orientim të djathtë, të cilve ju pati thënë se nëse heqin nga puna kryebashkiakët socialist e nëse fitojnë opozitarët, nuk do të marrin investime nga qeveria. Ju kam bërë thjesht një këshill që ku do dilni? Ku do dilni ndër kabinet maj? Ku do shkoni? Vetëm maj njerëzit duhet absolutisht të qëndrojnë në krahun e durit historisë. Dhe krahu i durit historisë nuk është thjesht në këtë moment Partia Socialiste, por është të qëndrosh në krah të aleancave strategjike të Shqipërisë. Nuk ka derë që hapet askund për këta, askund. Jo votat marrin këta, po të marrin. Një deklaratë që ngjalli reagime ishte dhe ajo e bërë në Mallakastër, ku demokratëve Rama ju tha të mos shkojnë fare të votojnë nëse nuk votojnë dot për Partinë Socialiste. Nuk është presion. Kjo është një mënyrë për t'ia thënë drejt për drejt njerëzve që shikoni sepse do të jeti pamundur bashkëpunimi, jo sepse nuk do duam ne që të mbështesim komunitetet, por sepse këta kandidatë nuk janë vënë aty për të zgjidhur hallet dhe problemet e komunitetit. Do ta bëjmë tonën siç e kemi bërë për shembull për Shkodrën, ku e kemi pasur zero bashkëpunimin me bashkinë. Krye socialisti komentoi edhe posterin e kritikuar të Belind Këlliçit, për të cilin tha se nuk ishte i habitur. Një lloj ofendimi për votuesit, për te dëftesave të shkollës, ngojin për te gishtave të mesit që i ngatrojnë. Dhe ne nuk e di se me cilin mision. Këto janë gjëra që mua s'më bëjnë shumë përshtypje. Këta njerëz
janë vënë në dispozicion si parfum për zorën qore. Socialistët planifikojnë që deri në fund të kësaj fushate të kenë mbjell 25.000 pemë, në të që quajnë si rrugtimi i gjelbërt drejt 14 majit. Erjon Velia i shqetoi kundërshtarin e tij për Bashkinë e Tiranës, Belind Kolliçin, kryebashkiaku tha se është e rëndë që personi i cili do të drejtojë Bashkinë e Tiranës të mos ketë diplomë gjimnazi, por Velia i e quajti më të rëndë faktin që Belind Kolliçi po përdoret nga Ilir Meta dhe Sali Berisha për të pastruar figurat e tyre. Kandidati i Partisë Socialiste për Tiranën Erjon Veliaj, gjatë një takimi me banorët e njësisë shtatë, komentoi në këtë mënyrë postrat elektoral të rivalit të tij në garën për Tiranën, Belind Kolliçi. Disa prej tyre nxjerrin edhe gishtin e mesit kur kërkojnë të votohen nga populli me gishtin e mesit. Turp i madh. Turp i madh. Viti 2023. Prandaj ka drejtë Tilda, duhet diploma e gjimnazit dhe prandaj quhet diploma e maturës, e pjekjes. Se një njeri i pjekur në 2023 nuk nxjerr gishtin e mesit për të kërkuar vota, edhe për të lidhur kontrat që ti shërbej dikujt. E merrni ju dikën në punë që ju nxjerr gishtin e mesit? Turp. Por nuk është ky problemi më i madh. Problemi më i madh është që ata janë sapun dhe detergjent për fytyrën që nuk lahet dot Saliu dhe Tilirit. Ky është problemi më i madh. Se gishtat dhe se diplomat. Veliaj ironizoi opozitën dhe tha se ata që shkatërrojnë shtëpitë e tyre nuk mund të rregullojnë shtëpitë e të tjerëve. Ju kujtohet 8 janari? Ju kujtohet çai bën selis tyre? Sot Saliu është non grata. Po shi çfarë mendon? Me që kam un hall, u bëft halli im, halli të gjithëve. Kurse ne themi, nëse dikush ka halle, ti gjem zgjidhje halli të gjithëve. Saliu nuk ka ngelur vetëm në këtë hall. Nuk është vetëm ai non grata, ka edhe një shok të vet, Ilir Metën. Ilir Metën që deri dje fuste në burg, deri dje sabotonte çdo qeveri, ka rrëzuar gjithë qeveritë e Partisë Demokratike. Po Saliu ka sindromin e Stokholmit, ka rënë dashuri me atë që e dhunonte. Ka rënë dashuri me atë që e ka dhunuar më shumë, atë dhe dëbirin. Se ju kujtohet Ilir Meta tha, dashi er dorëshën për Zenin, thonë, do jap dorëshën tërkon. Pra njeriu që ka degeneruar më shumë, Saliun dhe Zenin, dhe gjithë Partinë Demokratike, është sot aleati i tij. Opozita tha Veliaj mungoi 4 vjet në punë, kohët më të vështira që përkuan me tërmetin dhe pandemin. Posterat e vendosur në rrugët e Tiranës janë shembulli më i keq për fëmijët të cilët nuk mund ta kuptojnë një sjellje të tillë. Valbona Treska, presidente e urdhrit të psikologut, tha për ABC News se posteri i Kolliçit është denigrues. Për këtë çështje kanë folur për ABC News dhe Kristaq Kume dhe Ervin Hodaj. Presidenti e urdhrit të psikologut Valbona Treska në një intervistë për ABC News shprehet se ky institucion ka reaguar më një herë pasi konstatoi posterin e kandidatit koalicionit Bashkëfitojmë në rrugët e kryeqytetit që përmban mesazhe denigruese, bullizuese dhe agresive. Në fakt momentin e parë që ka ardhur një foto e posterin të diet e dikush nga kolegët, kemi menduar që është diçka e bërë me Photoshop. Por që kur erdhën nga disa burime pastaj informacionet dhe kuptuam që ishte posteri ishte real, pa dyshim që nuk mund të qëndronim pa bërë një reagim. Ne kemi vlerësuar që posterin vetvete kishte mesazhe fyese dhe denigruese dhe pa dyshim edhe mesazhe bullizuese. Nuk janë simbolet të tilla edhe elementet të tilla nuk janë absolutisht pozitive për të përçuar në popullat. Sipas Treskës, një politikan që garon për një funksion publik nuk mund të përcjell kursesi mesazhe antivlerë tek qytetarët e sidomos tek fëmijët. Te fëmijët dëmi është më i madh. Për faktin se një fëmijë nuk arrin dot që të seleksionojë informacionin, nëse një rritur arrin të seleksionojë informacionin, di se çfarë duhet brëndësoj dhe çfarë nuk duhet brëndësoj, një i mitur, një fëmijë e merr modelin ashtu siç i jepet. Kështu që prandaj janë më të rrezikuar fëmijët për marrjen e modeleve ashtu siç i jepen. Presidenti i urdhrit të psikologut ka edhe një thirrje për institucionet përkatëse, që në një situatë të tillë duhet të veprojnë. Po mendoj që secili institucion duhet bëjë detyrat e tij. Ne kemi bërë detyrën tonë të vogël, dje, për në një farë mënyrë edhe për të sensibilizuar opinionin publik. Ligji në këtë rast nuk është shkelur, sipas ekspertit Kristaq Kume. Shkelje për përmbajtje nuk ka, mendimin tim. Natyrisht, posterit duhet të jetë i shoqëruar sipas kërkesave të dispozitës përkatëse në kodin zgjedhor në fund të tij me shënimin që është prodhuar nën përgjegjësim ligjore të subjektit përkatës, dhe në të rast të koalicionit. Kjo është zgjedhja subjektit dhe pastaja se çfarë përfiton subjekti nga kjo sjellje, ato janë llogari që i bën ai vetë.
Natyrisht ndaj çdo sjellje, cila do qoftë ajo, shoqëria reagon. Por si e shohin socialistët këtë mënyrë të bërit fushat nga kandidati Kliçi? Julian Hodaj nga Këshilli Bashkiak i Tiranës thotë se nxjerrja e një posteri të tillë në publik ka për qëllim të largojë vëmendjen nga problemet e tjera të Kliçit. Nuk duhet një shkollë për të kandiduar. Në fund ditës i takon njerëz dhe zgjedhin. Të gënjesh mbi të kaluarën tënde, mbi atë që ke bërë profesionalisht, është shumë e rëndësishme sepse jep zgjedhës dhe votuesve të kuptojnë sa seriozisht pastaj ke premtimet që bën. Çështja më e rëndësishme 2-3 ditët e fundit ishte ky person që pretendon të garojë për kryetar bashkisë Tiranë. Gënjen apo nuk gënjen, kjo është e rëndësishme për qytetarët e Tiranës. Dhe me që gjëja po diskutohej edhe në detaje, ku ka më mirë se një budallëk që ne të merremi dhe të që përfundoi në vulgaritet absurd, por që në një farë mënyrë dia mori vëmendjen kësaj çështje më të rëndësishme. Mendoj që është një element provokativ i menduar nga vetë kandidati Kliçi, i cili me sa duket ka dashur ndërpres sa të fushatën denigruese ndaj tij lidhur me problematikën e deklarimit të shkollimit në SBA, e cila dëmton ndjeshëm, madje edhe në aspektin penal nëse verifikohet mungesa e konvertimit sipas ligjit të diplomës së tij të bacheloret. Është një vendim i dhimbshëm, i marr me shumë qetësi nga kandidati, i cili ka menduar se është më mirë debatohet për një kandidat me mungesë etike sa një kandidat me mungesë diplome, një problem i cili mund të shkaktojë probleme në të ardhmen. Pas premtimit për transport falas në qytetin e Tiranës, Belind Kolliçi premton transport falas edhe për zonat rurale të kryeqytetit. Kandidati Lirmetës thotë se me fitoren e tij, banorët e fshatrave do ta kenë më të lehtë që të vinë në kryeqytet, pasi nuk do të paguajnë për transportin. Jo vetëm brenda qytetit, Belind Kolliçi e çon më tutje premtimin për transport urban falas për Tiranën. Kandidati koalicionit Bashkëfitojmë thotë se shërbimi transportit publik falas do të ofrohet edhe për zonat rurale të Tiranës. Sa lekë keni biletën aty? 1000 lekë. 1000 lekë. Do t'ju bëj zero mas 14 maj. Ma beson, shiftu do ta bëj. Jo, vim me biçikletë, po. Po mos marr me biçikletë dar në autobus. Kalamoj, po, se kalamoj keni problem, e di. Po çu do të mi kam rrit, e ka porosish për tjerë. Gjithë kalamoj të zonës se ma kanë ton Balushk. Banorëve të njësisë shtet në kryeqytet u tha gjithashtu se do të përgjysmojë disa prej taksave e tarifave vendore që aplikohen aktualisht. Për hapësirën publike. Po, ne do e përgjysmojmë, do e kthejmë gjysmën. Jo, e ka bë 5400 ai. Po më një gjë pra do ta përgjysmojmë. Ka si që bëni, po goditni këto anë të këqija. Po kam fol pa fund për këtë punë dhe pra ne po them do e përgjysmojmë. 2800 ka bë 5400. Do ta kthejmë 2700 me taksat me kështu ju kanë bezis. Po to janë kim tregun. Ke tregun. Do t'i ulim, nuk e dija e ke pa, po taksë infrastrukturës do t'a heqim. Ti hapësirë publike nuk besoj se ke këtu, po një pjesë të taksave do t'i heqim. Me të nuk do t'ket as shembje të banesave si deri më tani, u tha kandidati koalicionit Bashkëfitojmë, dhe se nuk do të zbatoj projekt vendimin e qeverisë për shembjen e pallateve mbi 50 vjeçare. Banorët dhe në qetë se shpijat nuk i preken, po e dyta banorët duhet dinë se që ndodhë. Se edhe mund të ketë pallate që mund të ketë nevojë më për ndërhyrje, po kjo duhet vendosë bashkë me banorët. Edhe nëse është për të bëjë një projekt i ta dish, do ndodhi ky projekt, kam kaq metra katror, kam 80 metra, 70 metra, 70 do marrë. Roland Beko tha se Belind Kolliçi u zgjodhë nga Meta dhe Berisha për të mos dëmtuar Erjon Veliajn. Të votosh Sali Berishën do të thotë të izolohesh si në kohën e Enverit, tha Beko. Ju nëzori dy gishtat dhe mesit shqiptarve, sepse dhe traguan të vërtetën. Kanë 30 vjetë që me dy gishtat e mesit, ato dy gishtat e mesit ju kanë treguar të rjetën shqiptarve, ju kanë vendosur në sy shqiptarve, ju kanë zënë sy shqiptarve dhe të mos shikojnë korupcionin galopantja të bëjnë. Se të thua që nuk ka vëmëndje dhe bëri për trequr vëmëndje, në për një gjesti banale, cila fyën këdo që kalonë atë rrugë, gjasme në emër të korupcionit, të luftës kundër korupcionit, kjo është absolutisht banale, pa pjekuri, dhe është ajo që kam thënë dhe në debatet e tjera televizive, që Sali Berisha dhe Ilir Meta nuk është se e kanë vendosur Belind Kolliçin aty që të fitoj. Ata e kanë vendosur Belind Kolliçin aty që të humbasi dhe mundojnë që ai të bëjë një fushat soft, një fushat spektakli, të imitojë Erjon Veliajn në fushat siç po bën,
si nga gestikulacioni, nga fjalori, nga ngjyrat, nga mesazhet e tjerë, të bëjë një fushat populiste, por jo të dëmshme për Erjon Velin. Se ne nuk ndalojmë ndërtimet në Tiranë, përkundrazi, mund të zhvillohen edhe më shumë ndërtimet, por do të zhvillohen në një Tiranë policentrike dhe do të zhvillohen me kondicionin, pra me kushtin që të jetë oferta ajo që të diktojë kërkesën. Më fal, të jetë kërkesa ajo që të diktojë ofertën. Edhe kullat, nëse do të ketë kërkesë tregu, edhe kullat ndërtohen, po ndërtohen në unazën e re të Tiranës, pra diku larg qendrës, sikur Sali Berisha të vinë në pushtet. Gjë e parë që do ndodhi, Shqipërisë do të jetë izolimi total, do na kthej përsëri në kohën e Enverogjës, sepse është i refuzuar o shqiptar, o njerëz, o miq, o intelektual, o çfarë jeni, është i refuzuar nga Perëndimi, është i refuzuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, është i refuzuar nga Evropa, është i refuzuar nga Britania e Madhe. Do na izoloj si Enverogja. Firmoset marrëveshja për Akademinë e Futbollit të klubit anglez Manchester City në qytetin e Durrësit. Kryeministri Edi Rama thotë se kjo arrit falë mbështetjes së miqve nga Emiratet Arabe që financojnë klubin e madh anglez. Me ardhjen e Akademisë së Futbollit në qytetin bregdetar, talentët shqiptar do të kenë mundësi të jenë pjesë e klubit më të fortë të Anglisë. Klubi i njohur anglez Manchester City do të ketë së shpejti kampusin e tij në qytetin e Durrësit që do të jetë për të gjithë rajonin. Marrëveshja është firmosur këtë të mërkurë nga ministri i Arsimit dhe Sportit Evis Kushi, ndërsa kreu i qeverisë ka ndarë fotografit nga momenti në nënshkrimit. Gjithçka është arritur, siç shpjegon kryeministri, falë mbështetjes së miqve nga Emiratet Arabe që financojnë klubin e madh anglez. Akademia e klubit të Manchester City dhe shkolla e tij e futbollit për fëmijët do të ketë në Durrës kampusin e tyre për rajonin. Falë mbështetjes së miqve tanë të Emiratëve, Shqipëria hyn dhe në hartën prestigjioze të City Football Group, shkruan ndër të tjera kryeministri. Të gjithë fëmijët që ndërrojnë që një ditë të bëhen futbollistë dhe të luajnë me skuadrat më të mëdha të Evropës do ta kenë këtë mundësi edhe në Shqipëri. Tashmë që marrëveshja është zyrtarizuar, gjigantët e futbollit anglez do të evidentojnë, trajnojnë dhe më pas do të përdorin si asete për të ardhmen sportive të gjithë talentet shqiptare. Akademia e Manchester City do të ndërtohet në zonën e Ishkënetës, ndërsa do të jetë pjesë e shkollës së kampionëve të Premier Ligës. Një mundësi e art për të gjithë fëmijët dhe të rinj që synojnë të bëhen futbollistë profesionistë, por edhe për zhvillimin e këtij sporti në Shqipëri. Siç dihet, Citizens janë një prej skuadrave me shkollën më spektakolare të futbollit, injektuar nga një prej trajnerëve më të mirë të botës si Pep Guardiola. Me famën e një prej klubeve më të pasur të futbollit, Manchester City ka investuar shumë marramëndse për akademinë e tij, duke nxjerr emra të mëdhenj që janë pjesë skuadrës aktuale si Phil Foden, por edhe lojtarë që luajnë në Premier League si Wright Phillips, Micah Richards, Joey Barton apo Daniel Sturridge. Kemi mbritur kështu në fund të këtij edicioni informativ, për më tepër lajme dhe informim në Koreal, ju ftoj të vizitoni webfaqen abcnews.al ose mund të na dëgjoni edhe në valët e radios ABC 105 FM. Faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.